Enda po u tharë plotësisht pasojat e përmbytjes së 19 nëntorit, argjinatura e lagunës së Vajinit në zonën e Tales në Lezhë është qarë sërish. Dëmtimi është konstatuar rreth orës 12 të së hënës, duke vënë alarm banorët e njësive administrative Zejmen, Kolsh dhe Shënkoll. Sasi të mëdha uji po depërtojnë drejt kanalit të Spiten hidrovor dhe më pas drejt zonave të banuara, duke arritur shqetësimin për një tjetër situatë rënduar përmbytjesh. Eksperti mjedisit Jak Gjini thotë se argjinatura duhet të ishte mbajtur në monitorim të vazhdueshëm për të shmangur rikthimin e dëmtimit. Parasysh se ujërat e hidrovorit duhet të shkarkojnë tërësisht në det, ato ose ndahen dhe vjen pjesërisht në det dhe pjesërisht në qofse nuk funksionon gryka matkeqës. Dhe në këtë situatë ka qenë një plagë që u mbyll, ajo plagë u hap prap, është ndoshta një vërejtje, është një mirëmbajtje gjatë këtyre ditëve, një vëzhgim më i kujdesshëm, por gjithsesi kjo është një zgjidhje provizore. Zgjidhja e përhershme që krijon stabilitet është gjithmonë që laguna duhet komunikojë me detin nëpërmjet një ujëkëmbimi të veçantë, jo duke u bashkuar me ujërat e hidrovorit. Varet nga gjendja baticë e detit, se gjithmonë niveli i lagunës, i ujërave të lagunës është niveli i detit. Nëse jemi në një fazë batice, që shkon nga 30 cm deri 60 cm niveli, kemi arritje të nivelit aty dhe shkarkimi këtu do të jetë më i madh. Dhe hidrovori nuk duhet ta përballojë. Pas qarjes së argjinaturës, strukturat e mbrojtjes civile janë angazhuar me njëherë në terren ku mjetet të rënda, përfshirë dhe ato të ushtrisë, po punojnë për mbylljen e saj dhe parandalimin e përhapjes së mëtejshme të ujit drejt zonave të banuara.